Durrësi ka kaluar një natë të vështirë, si pasojë e motit të keq të shoqëruar me një erë teje të fortë, shpejtësia e së cilës gjatë orëve të natës arriti pranë kuotës së 100 km në orë. Era me drejtim nga verilindje e kontinentit ka sjellë veç të tjerash edhe ulje të temperaturave, si dhe dallë të forta në Adriatik. Deti me forcë 6 ball ka sjell vështirësi edhe në lëvizjen e mjeteve të tonazhit të vogël dhe të mesëm në port. Nga ana tjetër, peshkatarët amatorë të Durrësit kanë vuajtur më së shumti faturën e rënd të këtij moti, teksa disa prej barkave të tyre janë mbytur, ndërsa disa të tjera janë flakur të dëmtuara me forcë në breg nga era e fortë dhe dalgët e egërsuara. Por nuk kanë qenë vetëm barkat dhe sanallët e peshkimit ato që u dëmtuan nga kjo stuhi e pazakont janari. Ky farë sinjalizues për trafikun detar të radës të Durrësit është sjell në breg nga forca e dalgëve, duke u ndalur pranë zonës së Curilave. Ai ka lundruar i dëmtuar për afro 3 deri në 4 milje, i shtyr nga korrentet e ujit, duke dëmtuar kështu sinjalistikën detare për anijet e ndryshme të transportit që hyn apo dalin nga porti i Durrësit. Të brishta për para forcës së erës kanë qenë edhe disa prej palmave të sapo mbjella nga bashkia e Durrësit, në shëtitoren bregdetare Taulantja. Disa prej tyre janë përkullur apo rozuar, duke rezikuar tharjen, pasi ende rënjët e tyre nuk kanë qenë të afta të përballojnë një stuhi të tillë. Ndërkohë që në qytet janë shënuar edhe rrëzime reklamash, vazosh nga balkonet, strukturash rrëthuese e të tjerë, të cilat për fatë mirë nuk kanë lënduar kalimtarët.